Ndryshojnë çdo ditë kur flejmë në darkë, zgjohemi mëngjes, zgjohemi për një ditë më të re, për një fillim të ri, qoftë se ka respekt, nga dy palë do respektoni, qoftë se s'ka respekt, leni me kaq, temat mos i bisedoni më. Thjesht nuk ka fund, bë çdo kodi për gjëra, për detaje koti, që as m'besohet që mund gjehet si argument diçka e tillë. Qa? Duket e si e pamundur, si mund të shkoj logjika në drejtim. Në cilin drejtim? Ujti, fotografia, intriga. Po të shi, qa do me, qa do me ngju nga ne? Ose nga Roni, qa do me ngju? Me të qetë me e bë njëherë muhabetin, qa është puna? Po si me çfarë është puna? Çdo ditë po del diçka e re. Pa bë asgjë bëhet diçka. Po mirë me ti, a kupton limitin apo jo? Ky u zi me shoqen e vet për këtë temë, tani ça do mo ti? Kur i futesh një valleje, unë marrë ca e di, edhe unë prekem, mërzitem, po i qëndroj.